Por... Gjithsesi preferoj mos të jap emër artista, mos mu zemro. Jo, pa probleme, kuptoj, keni me të pak njerës, e di që jeni lidhë shumë njëni tjetërin, sepse nuk e që keni kalu pak dit aty branda shpis të izolu me njëni tjetërin, mo jeni bosi familje gjithë. Po. Andrea? Artista, unë kënë kalu mi këtë javë, edhe pse nominimet, se ka marrë dhe shumë stres. Okej. Por unë besoj se Valentina ka me lënë shpinë sonde. Okej, e kemë do një arsye? Respekt. Respekt edhe për ty, po, a kemë do një arsye? Qëfar arsye? Arsye, pse me ndonë që Valentina, për shambull? Pse? Sepse edhe kjo e ka thonë edhe vetë që unë s'du, po ta dhe me thonë e falendroj se më ka thonë tonë kohën vëtoni Andrean. E falendroj dhe kjo ka thonë që dhe me thonë unë s'jam për shmim, s'jam për finale dhe ka thonë jave në funit kam i ik. Dhe dhe me thonë edhe unë kam folë dje bile me Valentinën, i thashë në qofë se dënë me ik të pakten edhe i bon derë i banori. Me thonë ja liron vendin. Edhe okay. Me thonë besoj që kjo është ndimi ima. Andrea, për çka këshmetar më shumë t'i keq nëse jetë ti sonë të ajë që largohesh? Keq, tashi normalisht që me thonë dajten vjen keq, shumë keq qafë se jam unë. Por, për shembull, është pak e vështirë Ardisa. Po? Sepse jam ambientu këtu dhe me banorët e me gjithë. Edhe kam qef shumë me prek finalen. Por dhe në qofë se unë do isha, nuk e di si si do reagoja, ma... E dim që kur kena arë këtu, dhe me thonë, s'kena arë fitus, i fitus kam i që jam këtu dhe edhe unë qofë se jam, s'kam që me bo, ta shi jetë. E kuptaj. A më në të replikoj vetëm pak arë disa? Ju t'lutëm, po du mi marë edhe opinionet tjera. Nëse na premton koha, më pas dhe dëgjojmë edhe ty. Gzem? Shkurtimisht, më trega si ka qenë kënë nominim për ty, jenë djemë presion, apo jo? Jo, më Ardis, unë e kam edhe se jo era dytë nominim për muve, edhe nuk e vres me një heq, do me thonë vjen shumë keq për shemë aspektin që jam knaq që të më drejten, ja kam thonë edhe babës këtë kur kam hyk tuk e kjo shpim, duke si kur jam akoma non, dhe rjo si kur jam qëri publik mrapa, po më djek, po më dun, unë thjesht e kam menjën kë banorë ta, u ju si familje dytë për mu janë bo banorët këtu. Edhe zdu t'ja vek gishë nas një riu, po deshëm ik, tiki unë, zme që unë... Për qka t'kishon më shumë t'i keqë? Për qka t'kishon më shumë t'i keqë nëse je t'i aj që ljarguar sonë ta? Unë të ndrejten, Ardisa në ka pësar keqë se qofë se do më vindë të keqë për shumë që t'i kja unë. Parësi se zvjen hiqë, po do më vindë të keqë se i kisha dojë për në tim familjes, që me doa mos do luftoja shumë për qmimin deri në fund, po do shkoja me koko në ulke familje, di thua e se arrita dotë. Ti për qmim jetu luftu, po jetu luftu, po mdukët me zbrit qmimin finale, a? Fakt, Ardisa, fakt në fakt, se ime te që është, kur ka bo pytjen baba, këto kanë thot gjithë që ne s'na bo për shtypje qmimi. Po, e kemi të që... Edhe veç unë me Maria në kemi qenë dy nga ato që kemi thot dalim nga shpia, po s'pati qmim. Po. Edhe unë qofë se ishpëtoj nominimit sot, në qoftë se, unë do bëjt qmos që t'arris qmimin, se unë për qmim jam. Edhe nuk mi të rësë një qmimi ullet, për qmimi lartë. Okej. Për qmimi ullet, se si mi për pushimi. Dhe kjo ishte pjimi ullet. Ti e i që i ke ullet. Po. Edhe shtë fletë këtu për ne. Pra. Provokusje ishte ala jo. Tani, ullet qmimi, pak si shumë me thonë drejtëm. Po, Ardisa. Gjallot, kush me ndonë që duhet me dalë sonte? Ardisa mu vjen kesh krejt, cëllë të alishoj e shpijen, se jena mësu që të të bon, kina bon galata, kina e përlajna, si tapet, në gjemi kjesë një qëtë të alishojës, po kofësha e lune me lishu shpijen, mund vjen kjesë për se mund goni ju, mund gojnë krejtë cenët këto në shpi, po si do qovë cëllë e ka meritu, në qkojnë finale, në ta fitoje, une kisha thonën, fitoftë ma i mire. Pra nuk ishe pas diqka tjetër që të kisharët keqë nëse ti sonë të largohesh nga shpia? Jo, veç më kisharët keqë që si jam pjej se këtojtë. Edhe nëse largohen api shtëpis, kisha pas qef me qëndru.